Përshëndetje, sonte në këtë studio të ftuar kam njeriu në cilin ndryshoi perceptimin mbi botën moderne në vendin ton. I japi fuqi dhe vetbesim gruas përmes kreacioneve të cilat adhurohen gjithandej, madje edhe jashtë kufive. Dikur një ëndër e paprekshme, ndërsa tashmë një realitet, nga Cardi B e deri tek Beyoncé, dhe ky është vetëm fillimi i një kapitulli të ri në jetën e tij. Ta ndjekim një insert për kreatorin e modës të cilin e nifni me emrin Valdrin Sahiti, po për mua dhe për rrethin e ngusht, është Drinki. Është unik dhe krijimet e tij vihen rrej më njëherë. Valdrin Sahiti është emri më i lakuar në botën e modës. 33 vjeçari nga Prishtina nuk dyshonte asnjëherë që ardhmja e tij do të ishte në modë, por në kohën kur ai duhej të vendoste për të ardhmen, dizajni i modës në Kosovë ishte i pa eksploruar. Në Kosovën e pas luftës, Valdrini ishte një gjimnazist në drejtimin matematik dhe shkenca natyrore. Sahiti ndonë se nxënës i shkëlqyer, ishte i palumtur me atë që të mësonte dhe ofronte shkolla, sepse ai donte diçka ku mund të shpalose krijimtarinë e tij artistike. Në vitin 2003, ai vendosi të shkrijë kreativitetin e tij në një sfilat mode, ku mblodhi mbi 1000 mysafir. Ishte ky fillimi i djalit nga Prishtina, që u shfaq ndryshe, qoftë në atë se si e prezantonte veten, qoftë me profesionin që zgjodhi. Sahiti çuditëse me veshin e tij në radhë të parë, çorape roz, shalla me ngjyra të ndryshme, xhaketa me gurë, ishin sinonim i panisë së tij. Por ndonse ai e dashuronte dizajnin, për shkak që ky profesion ishte i paeksploruar deri në atë kohë, Sahiti u detyrua që të ndjek edhe një fakultet tjetër. Ai studioi në të njëjtën kohë me dizajn edhe për ekonomi. Ndonë se i rinë mosh, Sahiti filloj një biznes deri në atë kohë të panjohur në vendin tonë. Ai u bë stilisti kryesor i këngëtarëve të njohura shqiptare. Me vetëm 19 vjet, ai arriti që të hap ateljen e parë në Prishtinë. Gratë e famshme kishin vetëm një emër, Valdrin Sahitin. Ai u bëj famshëm në bar troje shqiptare, sepse veshte gratë më të njohura të showbizit si Leonora Jakupin, Nora Strefin, Tunën e Jehona Sopin. Sahiti nuk e ndaloj profesionin e ti vetëm me krijime, ai pasi përfundoi studimet master për 10 vjet ligjëroi në Prishtinë, duke qenë profesor i shumicës së dizajnatorëve të njohur të Kosovës. Me sukseset e tij, kufijtë shqiptar ishin të vegjël për të. Ai vazhdoi karrierën duke rritur kompaninë në tregje të mëdha si të lindjes së mesme e në SBA. Krijimet e tij nuk u veshën vetëm nga artistët shqiptar me markën VS, janë veshur artistë të njohur ndërkombëtar. Bretresha popit në Turqi, Hadis, ka veshur fustane e krijuar nga Sahiti, por kreativiteti i tij ka rritur deri në Hollywood. Në mars të vitit të kaluar, ishte reperja amerikane Cardi B që u vesh pikrish nga VS, duke shëndruar këtë markë në markën e parë shqiptare që arriti për te oceanit. Por ajo që bëri buj më së shumti edhe në media ndërkombëtare, ishte fustani i kosh tërheqës, kremi Sahitit, që u vesh nga bretresha muzikës pop, Beyoncé. Me gjithë suksese ti si dizajner, çfarë i ka mbetur pa realizuar Valdrin Sahitit? A thush ka kam vetë pa realizuar. Mi mrama Drinki, për të them kështu sepse e thashtë në fillim rreth i ngushtë të tretë me këtë emër, po besoj që edhe sonte do të vazhdojmë me këtë emërim, që t'jemi ma të afërt edhe me publikun. Unë personalisht t'a di mendjen, po sonte do t'a zbulojnë të gjithë. Mi mrama njerë edhe mirë se erdhe. Mi mrama edhe pak si kletë. Pse? Jo që di qka, po like... Tete, po me gjitha të fejmëdiri shumë për ftesën, sepse si me dyom para fëlqej gjithmonë është ta klanin për shumë sene të rëndësishme njërë, shu që edhe kësa herë jam shumë okej. Okay. Na bëhet qefi. Si ke qenë këto dite? Mirë shumë, edhe pse realisht januari është gjithmonë... është gjithmonë muj planifikimeve, po. Të gjitha llojeve të planifikimeve, qofshën ato të kampanjave, në departamentin e kreativës, qofshën ato financiare, departamentin e financave të tipit planifikim i buxheteve të ndryshme për departamente të ndryshme. Një muaj zakonisht shumë i vështirë, edhe shumë i gjatë. Që ma në fund baroj. Shuqër. Po kryesisht mirë.
Atëherë, diçka e jashtëzakonshme ka ndodhur gjatë muajit janar, pavarësisht se muaj i gjatë dhe muaj i planifikimeve, u përmend edhe në insertin që e po të përgatitur nga Dënika, mbretëresha muzikës pop botërore Beyoncé parakaloi në pre-Grammy party në Clay Davis me fustanin e ideuar, skicuar nga ti. Një fustan i kuq i cili pushtoi mediat botërore. E prisim ndodhur kjo tani? Them drejtën, un me prit me ndodh, pres me ndodh shumë ngjarje, të cilat un besoj që ngjarje të tilla që ndodhin janë vazhdimsi e edhe kurorizimi një pune të palëshme shumë vjeçare edhe të për çdo ditëshme. Ndoshta jo specifikisht datën edhe ditën, po gjarat të tila nuk është që nuk pres ko pas koje në kuadrë të biznesit të cilin e udheqe edhe në kuadrë të departamentit të marrëdhënieve me publikun dhe marketingut brenda kompanisë. Jo saktësisht atë fustan, jo saktësisht datën, do me thonë ke një surprizë e njëjtë si kurse për mua dhe për kretë publikon. Nuk dihet para prakisht që ka me vesh, nuk e din që jo. Ka me vesh, bion se dhe pret me vesh, jo. Ose kur do tjetër? Zakonisht kontaktet mes ekipeve të ndryshme të yjeve botërore ose të brendeve të ndryshme botërore janë kontakte zyrtare që qëndrojnë brenda kontakteve me e-mail të departamentit tonë të marketingut dhe të marrëdhënieve me publikun, kështu që nuk është që kemi ndonjë komunikim shumë të afërt edhe miqësor të tipit me i ditë detajet. Thjesht na e shohim çka kemi të arsyeshme dhe potenciale në mundësi edhe të buxheteve të determinuame për marketing dhe pastaj ekipet të ndryshme zgjedhin gjërat ndryshme. Si ka ndodhur kontakti me menaxhmentin e Beyoncé-s? Kontaktet me menaxhmente të ndryshme të këngëtareve ndodhen nga ata, sepse ata zakonisht përzgjedhin brende të ndryshme me të cilat kontaktojnë, pastaj me anë të asistentëve të ndryshëm të cilët janë për atë çështje brenda neve në kompani, kanë diskutuar për veshje të ndryshme, jo specifikisht vetëm për veshjen e kuqe, dhe thash në varësi edhe të gjërave tona të brendshme, qofshin ato të materialeve, qofshin ato të ideve, sepse ka disa ide të cilat jo gjithëherë dalin mirë në trupat të ndryshëm, ne bojmë një farë verifikimit cilësisë edhe të modeleve dhe pastaj dërgojmë ku neve na duke që është ma e kapshme, ma e logjikshme edhe ma e bërshme. E thash në edhe në fillim në prezentim që dikur ka qenë një ëndër, ndërsa sot është një realitet edhe një gjë shumë normali që po konsiderot edhe prej teje, si vajtë një sajti që Beyoncé me vesh apo Cardi B, apo edhe Kelly Rowland apo edhe shumë personalitetet tjera botërore të cilat kanë vesh markën të ndër. Me të thonë drejten, unë gjithmon njëtë edhe kur nuk kam qenë ndoshta ende në këtë biznes, kom besu në andra dhe kom besu në vizione dhe unë jam një përkras i flakt i faktit që arti nuk ka kufi edhe nuk një kufi, pavarësisht moshës, kufive, vendeve, geografikisht pozicionume dhe çështjes materiale. Arti nuk, për mu, vazhdon të mos para një kufi. Normalisht që rrjetet sociale dhe digitalizimi gjithçka në shekullin tonë, këtë dekadë që po jetojmë, i ka bërë gjërat shumë më të prekshme, shumë më të shpejta, shumë më të afërta. Dikur buta modës ka qenë shumë më përjashtuese edhe për dizajnera të cilët nuk janë në rrethin e ngushtë, nuk kanë ka qenë përjashtuese dhe ka qenë shumë selektive, ka qenë selektive në bazë të brendit, imazheve, të historisë, sepse janë luajtur gjithmonë shumë numra të mëdhej brenda për brenda reklamave, marketingut, pagesa pa fund, por ndoshta dekada e fundit i ka bo artistat botëror më të pavarur ekonomikisht ndaj brendeve, po ashtu edhe ndaj shtëpive të tyre të cilat ata menaxhohen, sepse mundësia sot për me zgjedh është shumë e lehtë në krahasim me të kaluamën. Është Instagrami gjithçka. Instagrami është ajo dritarja që duket. Instagrami ndoshta nuk është gjithçka. Të ka ofruar mundësit për me dëpërtu deri tek Beyoncé. Por unë mendoj që fillon edhe mbaron në këto ditë ku na po jetojmë me Instagram.
Instagrami i jonë ka një brëm, jashtëzakonisht të mirë, sepse ka ndoshta 3-4 vite që na punojmë fuqishëm. Po ashtu në ndryshimin e modeve ne kemi edituar edhe një shkrim ku për 365 ditë kemi lancuar 312 kreacione të reja, që i bie pothuajse çdo ditë punë një kreacion. Në fakt kjo është diçka jashtë normales për çdo këshill të modës ose çdo artist i cili e din çka do të thotë me kriju. Do me thonë gjithmonë me qenë diçka ere, qoftë edhe një detaj, është më së shumë. A i bjen që kjo edhe moda, po ndryshën nëse bazohemi në këtë trendin klasik të modës, pa ku markat botërore i kanë dyherë në vit paraqitjet e tyre të leksionave. Për derisa maherët ka qenë bazuar dyherë në vit, në një koleksion i cili është bazu në 40 ose 50 veshje, që kanë shprehë ngjyra, tendenca, trendet e reja, sot moda po qëhet si fast food, do me thonë, gjithë qka është ushqim i shpejt, sot është in, nesër është out. Dhe normalisht që të mirat të teknologjisë digitale i kanë edhe të metat e veta, natyrisht, për shkak se i kanë bu njerëzit me qenë shumë dinamik, dhe çështja kreative më nuk është pjesë të menduarit me muaj dhe vite që ka do bëjmë në sezonën e ardhshme, po ka të bëjë vetëm me të menduarit me orë se çka do të bëjmë nesër, sepse sot bën, nesër shet. Është shumë e thjeshtë kalkulimi ditëve të sotme. Ndërkohë që ne kemi punu relativisht shumë në vizionin e faqes tonë, në bërjen e diferencës në raport me faqet e tjera ndërkombëtare në Instagram, unë kam qenë shumë i bindur dhe vazhdoj të jemi bindur në suksesin e kompanisë, sepse unë mendoj që jemi një ndërfaqet ma originale, e cila nuk përbën shumë komponent për të ardhur deri të pëlqimi edhe deri të komenti i njerëzve. Çka në kuptojnë me komponent? Po për shembull, ka disa vite që unë personalisht kom vendos që muza e vetë me qenë kukla, sepse unë kom mendu që do tjetë shumë ma originale dhe ma letë për musë e artes dhe për stafin tem krijus, që ne të ndërtojmë personalitete mbi femnat e ndryshme që fare ne i dëshirojmë ato, sepse unë gjithmonë njëna edhe jam njoftër në ndër 17 vite si një dizajner që komponu gjithmonë me një synë të kaluarën dhe njënë të ardhmen. Unë asë njëherë nuk bëj pjesë në dizajner të cilët janë shumë ekspresiv avantgard, për asë njëherë nuk jam shumë klasik, dhe ndosha kjo më bën që t'jem gjithmoni e akceptushëm për një mas të madhe të grave në përgjithësi në botë edhe në trojës shqiptare. Dhe në ndë, për mua shumë e rëndësishme dhe ka qenë gjithmonë struktura e trupit dhe fustanat ikonik. Unë me thonë drejtë në raport me Beyoncé-n, ma shumë ka gëzu fakti që e kanë cilësu si fustan ikonik, e kanë krasu me Pretty Woman. Pretty Woman të Julia Roberts. Po, sepse unë gjithmonë tentoj me kriju fustana, veshje ikonike, sepse trendet për mu përcaktojnë çështje ditës, çështje muajsh, dhe mund pëlqejnë gjithmonë që në artin tem të lexuar pavarësisht në çka punoj edhe vepraj. Ajo që përmende për kukullën që ke vendosur që tash e disa vite që të jetë një muzë, jo gjithmonë ka qenë kështu. Je dizajner edhe i figura, je njohur, çështë në fillim i figurave në mëdha publike. A ka qenë kjo strategji prej fillimit, sepse dashka më kthy pak edhe mrapa në kohë 17 vite më parë kur ke fillu, që ta shfrytëzojmë edhe këta që të jetë si një moment motivimi për shumë të ri të cilët ndihen të ngecur në kohë edhe në këtë vend i cili për ndër gjitha atyre momenteve të vështira të cilat i përjetojnë, kushteve të vështira ekonomike, kemi talenta edhe tri, po edhe ata të cilët kanë karriere dhe mrapa me dekada, të cilët po dëpërtojnë edhe jashtë. A ka qenë kjo strategji gjithmonë në fillimit e juaja që të punosh me personalitete apo me fytyra publike të mëdha? Me thonë drejtën, vendore. Me thonë drejtën, janë disa gjana ose fakte, të cilat unë i di për vetën dhe besoj që tash më i dinë edhe publiku që po, është e vërtet që unë rastësisht nuk jam në modë. Por, është e vërtet që edhe nuk jam në modë sepse
dua të jem I famshëm ose dua të jem dikush. Unë jam në mod sepse un kam lind për të qenë mod dhe sepse un besoj që artet krijohen vetëm nga njerëz që lindin për të krijuar ato që quhen geni. Ku e ke gjet këtë thirrjen tënde, themi? Kur e ke kuptuar thirrjen tënde? Thirrjen e kam kuptuar sepse 70 vite më parë moda ka qenë tani e pa eksplorueme. Patjetër që po. Dizajnerët janë quar kanë qenë rroba çepsa, janë quajtur rroba çepsa themi në thojza. Unë nuk vim nga një familje artistësh, të cilët ndoshta kishin shumë me mazbulu talentin qysh në moshat e hershme. Unë nuk jam njëri prej artistëve të cilët kom skicuar kur kom qenë fëmijë asnjëherë. Unë pothuajse në vitin e dytë shkollës mesme, ku kom studiuar për matematikë dhe shkenca, pambarësisht një suksesi jashtëzakonisht shkëlqyeshëm shkollë, gjithçka që ka pas në ato lëndë mësimore nuk ka qenë pjesë e cila mua më ka më ka tërheq, ose unë kam dasht me bon vazhdimësi e tutje. Ideja për me qenë një arkitekt ose një doktor ka qenë ndoshta gjithmonë dëshire prendve, po asnjëherë dëshire jamja. Atë kanë shtyja ta ma shumë në drejtim akademik? Po, duke marrë për bazë profesionet e tyre si profesor të sociologjisë, filozofisë, normalisht që tek familja ime, në shpinë tonë, një gjë ka qenë sublime, shkollime. Dhe ne jemi rrit çdo ditë me temën shkollimi fillor, i mesëm, shkollimi i lartë, postuniversitar, duhet. Dhe unë, si fëmija më e madhe, normalisht që e kom dhënë obligim moral, që të jemi shkëlqyer në shkollë, që të jemi shembull për dekorin dhe për kushtrimin, dhe në anën tjetër të kënaqë prind të cilët pothuajse kanë investuar gjatë gjithë kohës në shkollimet tona, pavarësisht kushteve të rënda ekonomike. Unë në asnjë moment nuk kom mendu me e anashkalu shkollën, andaj edhe kom studiu paralelisht në Universitetin e Prishtinës për bankë dhe financa, po ashtu në universitet privat për mod dhe dizajn, sepse asnjëherë nuk kom dasht me zhgënjy prindërit. Po jetën qen... edhe andrën tonë e ke njëka. Pa tjetër, unë andrën ta me gjithmonë, po nuk kom dasht në asnjë moment me qenë në një të ardhme, një artist, sepse në kohën kur unë kom studiu, moda ka qenë tabu. Po. Realisht, moda ka qenë e fundit dukuri në shoqërinë tonë për të cilën është diskutu. Dhe normalisht që prindërit nuk kanë besu që moda mundet me qenë e ardhmja ime, qoftë financiarisht, qoftë në karjerën time dhe në ndërtimin tim profesional. Atëherë unë kom vendosë që gjithë qysh t'jem akademikisht i përkryer në raport me ata dhe me vetën. Sa ka qenë sfiduese për ty krejt kjo? Shumë sfiduese dhe shumë e mirë. Unë ka pëlqy gjithmonë me lexu, edhe vazhdon me më pëlqy. Unë jam njëri historikisht i mëngjeseve. Unë nuk bëj pjesë në grupin e studentëve të cilët mbyllën dhomë ka 4 ditë, 5 ditë, 10 ditë për një provim. Unë gjithmonë i kom mëngjeset, i kom pas historikisht, kom studiu London, edhe pothuajse të dy fakultetet i kom përfunduar me nota shumë të larta për shkak se gjithmonë kam qenë praktik në jetë. Kom lexuar shumë, pastaj çka kam marr kom nxjerr thjesht kuptimin dhe mendimin tim mbi ato që kam lexuar dhe gjithmonë kam përfunduar gjanat. Kisha dashur me undal pak te sfida, se e përmendesh shumë sfida po të knasi, po te sfida me undal për me realizuar ëndrrën tënde, e cila e përmendesh që natku ka qenë tabu, po unë e ceka në një formë tjetër që ka qenë e pa eksplorueme. Sa ka qenë vështirë për ty si Valdrin Sahitin në atë mosh të re, me ato ambicie në një vend me një mentalitet të tillë me kriju një markë dhe një vizion të cilin ndërtu prej vitesh në ato që është atë? Shumë, ja zakonisht shumë e fështirë, kur tëmë shumë e fështirë, sepse në kuadrë të moshatarëve të mi të cilët kanë studiu në sferat të ndryshme dhe kanë kriju karierë në profilet të ndryshme, profili em ka qenë një tabu që fillimisht në 24/7 ke pas të bëj me bullizëm, dhe pastaj në një orë nëse ke pas të lirë, ke pas të bëj me qashtën edhe me sferën tonë dhe profesionale, qoftë kreative, qoftë ndërtimit të strategjisë ndo një biznesi. Kjo është diçka edhe shumë në rëndësi, më nëllë shumë pak për ta cegim, sepse ka fëmijë edhe bulizmi vazhdon të egzistoj. Aso kohë bulizmi ka qenë jashtëzakonshëm, për një pikë spari, për një qashtje që në Kosovë është e grave, dhe me bu një mashkull ka qenë, do me thonë, një tabu, sepse
njerëz thonin që kjo është punë grave, edhe nuk është punë tjendve. Pikë së dyti ke qeni paragjykuar në çdo sekond tjetës, momentin që ke dalë jashtë shtëpisë, për veshjen, për ngjyrat, për larat, për mënyrën e qëndrimit, për mënyrën ndryshe të funksionimit të jetës si personazh, sepse artistat dihet që nuk janë thjesht njerëz ordinar të cilët jetojnë ndoshta edhe jetën ordinere, dhe nuk ka qenë as pak e lehtë, sepse në anën tjetër nuk kemi qëndruar ndoshta shumë mirë financiarisht për të ndërtuar, për ta pasur sigurt bazat e ndërtimit të një biznesit në të ardhmen, dhe në ndë nuk është që unë kam pas familjarë më të mëdhej në mosh, të cilë kanë mujtë me mbrojt mu qoftë nga bullizmi, qoftë nga ndonjë ndërhyrje akute fizike, që ka qenë shumë e mundshme asaj kohe, por për mu ka qenë shumë e rëndësishme dhe vazhdon të jetë e rëndësishme ndjekja e andrës. Unë nuk kam dalu kur për 33 vjetë prej që e kujtoj vetën, me ëndru edhe me realizu gjithçka që unë kom ëndru. Unë nuk jo marrë me të kalzu drejtën shumë me bullizëm, nështë ajo marrë një vjetë dy, gjatë shkollës mesme, pas taj mo u konë shumë, u kam qenë shumë i zanëm për mu marrë me ata, shumë, jashtëzakonisht shumë, sepse mbi gjitha kom përfundu universitetet dhe kom dërtu një biznes gjatë të njëjtës kohë, me të ardhuna vetanake, pa ndo një përkraje financiare as të bankës, as subvencione, as familjes, as kur gjo, dhe nuk kom pas thjesht kohë për me u marrë pastaj me fjallë dhe me idence, kush jam, qka bëj, ose qka ata po menojnë. Pastaj kom fillu me u marrë me atë idenë sa ata po mdojnë edhe sa ata po më kërkojnë. Gjithsesi, kjo është një mesazh shumë i mirë për gjithë ata fëmijë të cilët prekën nga bullizmi, që nëse kanë ëndër, nëse kanë synim, duhet të vazhdojnë edhe që mos të ndalojnë rrugtimin e tyre vetëm për shkak të dikujt nga fëmijëve të fëmijëve tjera. Fillimisht fillon me prindrit, të cilët duhet të i suportojnë fëmijët në ndjekjen e ëndrave të tyre në kontinuitet, qysh prej arsimit në fillor, ndoshta. E ke pasti këtë përkraje nga prindrit? Unë e kom pasti përkraje nga prindrit edhe nga vëllezërit, se pastaj ne jemi shumë të afërt me mosh, jemi pothuaj se moshatar, qysh prej moshës 18-17, kanë qenë edhe dekorje, edhe kushtrimi vazhdushëm për kras dhe adhurus të flakt, të mit dhe të biznesit të temë. Andaj për mu, pastaj u boj letë, sepse i kom pas dy vlazën dhe dy prendë të cilë më kam përkra gjdo ditë, gjdo natë, në gjdo ide timën, pavarësisht sa që me ndur ka qenë për ato kohë, dhe normalisht që i dedikoj edhe atribëj një pjesë shumë të madhe të suksesit temë. Ndërkohë që përkraja vetëm së është rritur edhe nga rethi, edhe nga gratë themi, këntare, divat, me cilat ke bashkëpunu ngusht gjatë tyre 17 viteve. Muzat të shumë ta ke pasë, dhe një prej tyre është së fundmi Elvana, e cila gjithashtu në një postim ka thënë që para 3 viteve, ka 3 vite që Beyoncé të kërkon. A e ke refuzuar ti për 3 vite Beyoncé-na? Jo, ka 3 vite që ne kemi ngritur një departament i cili mirët me klasifikimin dhe kërkesat të ndryshme nga e gjithë bota, të cilat vinë për bashkëpunim me brenda firmës tonë. Njëra ndër këto kërkesa ka qenë edhe ekipi i Beyoncé-t. Dhe normalisht, si shoqëri që jemi, sigur që e dinë edhe te, ka ditë edhe Elvana, që ka shumë të tillë ekipe të ndryshme, por edhe kompani të sferave të ndryshme, që thjesht jemi në kontinuitet me bisedime, me marveshje, me kontratat të ndryshme për marveshje bashkëpunimi. Andaj edhe, duke marë për pasë që ndoshta ajo e idolizon Beyoncé-n pa fund, edhe është gëzu shumë, sepse për një me e ka prit shumë gjatë, gjithmonë të ke kur, po këto gjana shkojnë, e kanë kohën e vetë. Gjithë shka si që është para pa, temi një farë forme. Pa tjetër. Raportet tua janë shumë të mira me Elvanën, po edhe me këntare tjera. Ma dje në rastet shumë ta ata që të njojnë ty edhe Elvanën, e din që je edhe si këshiltari saj në karjerë, jo vetëm edhe i dizajnit veshjeve. Kjo është kuptuar edhe me një postim tondin, lidhur me pak nësin në festivalin e këngës, ku i kërkove falje publike Elvanës për shkak se ti ke qenaj që e kështu me marë pjesë në këtë festival. A e pëndu për këtë veprim, Valdren? Jo, fillimisht do ashtu me të thonë që raportet e mia të mira dhe të ngushta
janë shumë vjeçare me bashkëpunëtorë që unë kam zgjedhë me punu për një kohë të gjatë, për arsye profesionale dhe personale, dhe si të tillë jemi bashkë ndërtu dhe bashkë kriju, bashkarisht të marrë përpara që po thuaj se është një gjeneratë tonë, dhe jemi këshilltarë të njëri tjetrit, gjykus të njëri tjetrit, madje shumë të rept, kritikus të njëri tjetrit, në çdo veprim apo lëvizje artistike të cilën e bëj unë kundrejt aty në ato, kundrejt me dhe kundrejt publikut. Rasti fundit, për të cilin unë zakonisht nuk bëj shumë postime publike të tipit të tillë për organizime të tilla, po thuaj se për asgjë, sepse unë nuk jam tip konfliktuaz dhe aq më pak publik. Pastaj në momentin që nuk mendësia ime nuk përkon me mendësinë e shumë gjanave të cilat sillen edhe publikohen sot, më mirë zgjat të hesh sesa të flas. Po në rastin që ju e cekët të Radio Televizionit Shqiptar, Festivalin Radio Televizionit Shqiptar, është unë kam qenë ishgënyër si artist. A je pendu që e ke këshillu me marrë pjesë? Absolutisht jo. Për mu, për vetën tem, për shoqet e mia, në këtë rast edhe për Elvanën, kur këshilloj diçka, unë personalisht, i kom një pikë kryesore publikun. Për mu, publiku është gjithçka. Ka qenë gjithçka në 17 vite dhe vazhdon të jetë gjithçka. A mundet me qenë publiku gjithmonë gjithçka? Unë mendoj për mu në biznesin tem edhe në karrierën teme publiku ka qenë gjithçka. Andaj këto punë edhe bota e kalon në dorën e publikut, sepse thash në start, arti nuk është si uje, nuk mund të nalët as me barierë, as me tendencë, as me asgjë në jetë. Dhe ideja ime për me qenë pjesë e festivalit ka qenë thjesht një dëshirë për të futur në garë, sepse ka njerë, kur ndjesh vazhduhe shumë komod, ajo si këngëtare, ne si ekip, në gjdo sferë tjetës, mu nuk më pëlqenë të ndihem komod për një kohë të gjatë, dhe çdo sfidë krijon ambicie të reja, adrenalinë të re dhe krijon inspirim dhe reflektim për veprat e tua të ardhme. Dhe për mua ka qenë shumë e rëndësishme që kënga të jetë një hit i radhës, jo të jetë një këngë dedikuar për festival, që në mënyrën tonë që sharake, unë gjithmonë i thosha që nuk e du një këngë që kënon vetëm tim pasqyre për veten tonde, sepse për mu pastaj ajo nuk numrohet këngë. Thosha, nëse don me shku edhe nëse vendosi me shku, për mu ka qenë rëndësishme që kuaj me një hit të radhës, që të bën jo 50, po 51 hite, për një karrierë 15 vjeçare. Edhe për mu ka qenë shumë rëndësishme që në një garë të tillë, të shohim vetën në raport me publikun që me të vërtet a pëlqen, a nuk e pëlqen, a është muzika që na bën neve të njihemi mirë, ndryshme prej muzikës të festivalit. Ke parasysh shumë gjana të cilët artisti diskutojnë ndër vete, kemi diskutu edhe në tavolinë. A do e këshilloj edhe sërë që të marrë pjesë edhe këtë vit? Sa herë të ndihet, sepse pavarësisht pa kënaqësive? Ne s'kemi pas pa kënaqësi, ne kemi pas një humbje me dignitet, edhe kemi dashur aq shumë atë humbje me dignitet se sa fitore qesharake ose të pavlerë ose me shumë helm. Dhe ne nuk kemi ndatë pa kënaqën me çka na kena dërgu dhe kena japë në festival, qoftë me performancën, qoftë me këngën, qoftë me paraqitjen tonë. Ne çka kemi dashur, dy gjana në atë festival i kemi marrë, jurinë e huaj profesionale nga Eurovisioni, që ka vlerësu 3 nga 18 pikë, dhe kemi marrë publikun bashkë shqiptar, Kosovë, Shqipëri dhe në të gjitha trojët globin. Por jo dhe jurin shqiptare. Jo dhe jurin shqiptare, cila ka qenë normalisht determinuar nga vet ata organizator dhe e shkruar me nota matematikore sa të votohen, sepse nuk një juri shqiptare cila do të votojnë të atë kangë 2 pik, edhe minimumi më stjepte ndo një sëqarim në raport me vlerësimin, nësa e shumë të respektuar nga ana ime. Me gjitha te, ne qka kemi dash, kemi matë, po qka une e kom thonë asaj dhe vazhdoj me i thonë për shdo dit, jëmë shumë i lumë tërë që në një dekadë, ai festival ka bo ma shumë klikime për një mujë se sa në një dekadë që kanë funksionu për gjdo vetë, dhe jëmë shumë i lumë tërë që njerët e kanë shiku
A po më kuptan, sepse unë besoj që një pjesë e madhe njerëzve nuk e kanë ditë më që ekzistan e festival. Kështu që është mirë kur ki fuqi... Po publicitit që ka pas vitin në fund vetë ka qenë shumë i madhe. Është mirë për një artist me pas fuqin e tilë që të bëj kthesa të ndryshme në histori mediale. Valdrin, se i menaxhon gjitha marrëdhëniet personale duke qenë mik i gjithve. Folim këtu për Elvanën, po ka edhe shumë tjerë që janë pjesë e jetës tonë të përditshme. Unë mendoj që marrëdhëniet e mia në raport, sidomos me gruan, janë ndërtu fillimisht në raportin tim me nanën që e kam, edhe pastaj kanë vazhdu në raportin tim me Editën, që është ndoshta njëra ndër kontributet më të mëdha të ndërtimit dhe të mbajtjes të raporteve të mia me gjithë këto femra të fuqishme dhe të bukura të trojeve shqiptare. Për të vazhdu pastaj me të gjitha shoqet dhe bashkëpunëtorët e mia që i kom postu prej Leonorës, me cilën e kemi bashkëkriju ndoshta edhe shumë terminologji të ndryshme dhe epitetet të ndryshme në fushën e modës, sepse ndoshta ka qenë një ndër bashkëpunëtorët e para dhe më të gjata, do me thonë, po thuar që jemi që 15 vjetë. Ajo që ka në karonë sy, pikrisht është postimi që ka qenë, në momentin që është bërë publike lajmi për Beyoncé-n, ti e tregu mirë njës ndaj divave vendore, themi në këtë rast, duke postu Leonorën të parën, e duke di që një farë forme... Postima ti kom vendosë kronologikisht në bazë të kohës me të cilat kom fillu dhe kom punu. Edhe ashtu ka qenë Leonora, po tash si është raporti me Leonorën, sepse flitet dhe thuet se disa raportet nuk janë si që kanë qenë në parë. E mira është në këtë botë shobizit shqiptarë që gjithë flitet dhe gjithë do të flitet. Edhe? Por, kërkush hala nuk ka dalë të flitet për diçka e cila është konkrete dhe evidente. Okej, po nësë qaro vetë. Po, ti ke qenë prezent në shumë ndaja të mija, të tonat familjare, ku ka qenë edhe vetë Leonora prezente, dhe kjo besoj të lenë mjaftu shumë e kuptu raportin tem shoqëror dhe human që e kemi onë dhe Leonora, dhe të da kemi për gjithë jetën. Në aspektin profesional, ndoshta Leonora për një me tënë bukurinë e saj ka pas nevoj, ka nevoj për pak ajrë, po kjo nuk do të thë që më dëmëtën mu se raportin tonë shoqëror dhe anasjel të asë raporti ose puna ime me këngëtarët e tjera nuk e ka dëmëtu, nuk e dëmëtën dhe nuk do të dëmëtoj kur raportin me Leonorën edhe me asë njënën prej të tjera, sepse di shumë mirë me bo ndarjen mes shoqërisë, profesionit, po edhe me styre, po edhe me stileve të tyre, mes jetave, bisedave, edhe gjithë qka që neve në rëthan. Mirë, e së qarru me dhe këta. Pa tjetër që në momentin që unë e pash një impact shumë të madhë të medjes botërore, kur ndodhe fustani Beyoncé-t, gjithashto edhe të medjes vendore, unë nuk bona kurgjo me strategji, po bona diçka që ka unë e ndjeva, sepse për mu është shumë e rëndësishme personat të cilët më kanë besu mu, kur unë për nime kom qeni fmi 18 vjetë, dhe që jemi kriju e jemi rikriju bashkë dhe kemi ndërtu karjera kogja të mdha dhe kemi ndërtu histori qof në fushën e muzikës, qof në fushën e modës bashkë dhe për mu normalisht rëndësia atyre një do tjetë gjithmonë prioritare dhe shumë rëndësishme. Dhe këtë regu mirë njohje ndaj tyre. Sa ka ndryshu, qarë ka ndryshu në biznesin tënë që nga veshja e fustanit të Beyoncé-s? Disponimi i kolegëve të mi, po shumë. Unë kom disa kolegë që janë të papërshkrushëm, që janë njerës shumë të mirë, që duemi shumë e zvete, dhe disponimi tyre, ngritja, motivimi tyre, ka ndryshu shumë këto ditë, dhe unë jëmë shumë i lumëtur, kër ata e në të lumëtur dhe na jemi pastaj të gjithë lumëtur dhe biznesi shkonë ma mirë, për ndryshe në kontekstin e... Kompanis? Numrave të kompanis, kompania ka ko që unë, edhe pëse ndoshta nuk jam në biznes ma i mirë sësa në artë, por në pamundësi për me gjithë dikon e bëj vetë, ka ko që unë biznesin edhe numrat i kumë fokusu në kreacionet e mija edhe jo në imajët në të cilat mundër me kalu në për ne. Andaj nuk do të thëja që ka ndikim prurje monetare ose rritjet klientelës. Por publicitet. Pa tjetër, imajsh, publicitet, krenari, fuqizimi egos, dashni, ambicje për të ardhmen,
E kompania jote si taksa paguës i këti shteti, sa është e kënaqur me politikat ekonomike? Oh. Se politikë po ullet ashto. Nuk pe zhuasëm shumë se kemi shumë qka që ka me folet shumë pak minuta. Mendoj që... mendoj që ne jemi hynë në ligjet tona ekonomike të cilat nuk jënë nështat të determinuara për mod ose prodhime bazike ose pastaj për teknologji. Ne ndjekim ato ligjet të cilat janë të ndërtuara nga shteti jonë, i respektojmë. Sa jemi të knaqën me to, ndoshta kjo nuk ka rëndësi se sa ka njëherë njëriu është shumë i knaqër kur paguën edhe jep, po në këmbim të asaj që jep, ka dëshirë me marrë. Dhe paknatësia ndoshta ka të bëj me jo me numrat dhe me vlerën e taksës, sepse ajo nëse është mirë shtetit edhe lëtë të refishohet dhe ne do të vazhdojmë me pagu, por nga njëherë paknatësia është të ajo sa jep edhe të ajo që ka merë. Duke fillu nga supporti për këtë fush, që është ka që... Cili është? Nga suporti i shtetit, cili nuk ekzistan. Okay. Po kjo fush për këtë shtet ka fillu vitet fundit jetë shumë e rëndësishme, sepse jemi dëshmitar të një kohet dhe të një lulzimit të modës në Kosovë. Pa. Edhe unë takoj shumë njerët ku diskutojnë biqashtjen e eksportit, sa shumë fiton kjo shtet në eksportin e veshëm nga të gjitha brendet në Kosovë, dhe jo vetëm nga ne, dhe ndoshta kjo është paknatësia, suporti, subvencionet të ndryshme, përkraje morale, ose miratim të ligjeve të ndryshme, ose zbatim të ligjeve të ndryshme, si plagjiatura, drejta autoriale, etjere, etjere, etjere. Por besoj që në momentin që do të përfundojnë disa çështje të tjera geopolitike, historike, të cilat e kanë kaplu këtë shtet, do të vijë rada që ndoshta dikush ta fusë në tavolin edhe artin në përgjithësi si çështje shumë madhore për këtë komb. Po, besoj... Sepse në fund ditës, krenaria vetme këti kombi deri sot janë artistët, artistët dhe sportistët e këti vendi. Deri sot. Të cilët me gjithë ato ngulfatit që janë, me kushte ekonomike dhe jo për krahje ekonomike nga shteti, po gjejmë njëra me dëpërtu. Ndërko, ajo që ka qenë interesant vitin e kalum që nuk e kemi pa prej Valdrinin në këtë rast, që del hap të azi për ta përkraj një kandidate të një partije politike. Kësa rrë dhe po flasim për Vjosa Osmani, cila ka qenë kandidate e LDK-s për kryeministër Kosovës në zgjedhjet e 6 tetorit të vitit të kaluar 2019-s. Çfarë lidh ty me figurën e Vjosës me dal hap të azi me përkraj apo edhe me LDK-n këtë rast? Me LDK-n më lidh një jetë, sepse dy prindrit janë aktivist të devotshëm të LDK-s, nën kryetar të degëve të ndryshme gjatë karrierave të tyre, por kjo nuk do të thotë që kjo ka qenë imponim i tyre ose ka ardhur nga ata. Për mua, vetë kandidimi i zonjës Osmanis për kryeministër të Kosovës ka kriju kthesë në historinë e mendësisë shqiptare dhe kam qenë shumë i lumtur që në botën e Kardashians dhe në botën e Instagramit, ku femna perceptohet vetëm si një gjë e bukur dhe totalisht e përkryer me anë të filterave, ma në fund edhe në Kosovë vjen një moment ku femna perceptohet si mendësi, ku femna është e barabartë me mashkullin, ku femna nuk një barazi gjinore, ku femna thjesht vepran njëjtë dhe ka të gjitha të drejtat e njëjta me një mashkull, thjesht nëse ka dekrandin. Ose luftëm barabart. Ose luftëm barabart, si që ka luftu Vjosa në këtë ratë. Takimet e mija me Vjosën kanë qenë takime shumë impresionuse, kryesisht nga mendësia dhe nga perspektiva si ajo e shë politikën e këti vendi, të cilat ndërlidhen normalisht me historikun e shkollimit të saj jashtë Kosovës, pa ashtu edhe me mësimdhanjën e saj jashtë Kosovës, dhe normalisht që unë gjithmonë impresionohem nga njerëz të cilët kanë një mendësi jo ordinere, një mendësi pak më shumë se e zakon shmja dhe njerës të cilë dojnë me bon ndryshimin. Vjosa ka qenë gruën ndryshimit në parti, ka qenë ndryshimin e historinë e Kosovës, si femën e kandidume nga vetë partia, dhe si që patë ka kryu edhe historinë si një ndër femënat ma dërkume që një. Do vazhdo shta përkrash Vjosës pavarësisht veprimeve të saja tashtë në këto ko?
unë zakonisht politikisht gjithmonë kam qenë dhe do të jem qendër e krahut të djathtë, sepse nuk do të mund të ishte ndryshe. Normalisht që vjosën do të vazhdoj ta përkrahi, sepse unë besoj në vizionin e vjosës, unë besoj në politikat ekonomike të vjosës, unë besoj në reformat arsimore të vjosës, unë besoj në reformat shëndetësore të vjosës, dhe unë besoj në zgjidhjen e problemeve nga vetë vjosa. Unë mendoj që këto që ka shihen këto ditë, ose që ka i keni pa dhe ju mediat vetë, nuk kanë qenë dhe nuk janë detyre vjosës, sepse vjosa në funditës ka qenë një kandidate për kryeministër dhe jo një kryetar subjekte partijak. Dhe në atë mënyrë ajo nuk mundet me lujt rolet të cilat nuk i takojnë, sepse nuk ka lujtur kur. Mirë, politikën me kaq po e përfundojmë, dhe ishe shumë i qartë në mendimin të në rrëth e vjosës, dhe veprimeve dhe zhvillimeve të fundit që po ndodhin, po jemi shumë të limituar në kohë, shkurtimisht para se të kalojmë, sepse du ta mbaj edhe rubrikën hajo se thuje patjetër. Unë kisha hek ato kishim vazhduar. Me mungu mu. Po vazhdojmë edhe pak. Okay. Tani ato hajo se thuje mund ta qesin vetëm në YouTube. Po. Muj me bon atë formë. Atëherë, shumë mirë prapë. po vazhdojmë këtë formë. Çfarë pret në të ardhmen Valdrinën? Pikë sparin nga shumë eksperienca në jetë, të bukura dhe të hidhura, kam kuptu për seriozisht që shëndeti dhe paqja me vetë vetën dhe me atë që ka bën dhe me atë të cilën e jeton është gjëja më e rëndësishme në jetë. Kësha dasht me mprit një ardhme e mirë, e lumtur dhe e paq me ditën edhe me Bellën, që për mua çka ka ndryshuar për ty në te Valdrini prej kohës që je bo prind? Ka ndryshuar shumë, ka ndryshuar më pari mënyra me forma e të menduarit dhe të parit realitetin dhe jetën në përgjithësi. Bella ka bo për të 1 milion të nëherë me kuptu që dashnit pa kosht jënë dashnit më të mira në botë, që ato që ka ta ofron një person... Edhe dashnia nuk do leka. Asë një herë, ato që ka ta jep fëmijo, e din edhe vetë, edhe ajo dashuri pa epitete, sepse ajo thjesht nuk e din kush është Valdrin Sahiti, po e din që është dada, dhe e donë si dada, si babi, si një njeri që përkujdeset për ta, nuk paguhet me kur gjo, dhe normalisht që ajo dashuri është jashtëzakonisht frymëzuese, dhe mendimi që puna ime sotme do tjetë investim në të ardhmen e Bellës është super fuqi dhe super motiv për mu si motor i kësaj punët përdeqme, rutinët përdeqme. Dhe besoj që ka bo shumë atë pjekur rrët disa qashtjeve shumë periferike me të cilat jëm marrë maherët. A ka bo dhe ma të ndjeshëm apo jo? Pa tjetër që po, ka bo shumë ma të ndjeshëm, sepse normalisht që gjithmonë tash është ajo, pavarësisht është apo sosht me mu, është Maraku, është kujdesi, është ajo, po unë jam shumë i lumtur që seriozisht unë edhe Bella jetojmë edhe ndajmë një shtëpi me një gru si Edita e cila kujdeset shumë për neve dyve, për mu dhe për Bellën, po thuaj se 90% kohës së saj ajo kujdeset për neve, që nga ushqimi deri te imazhi, veshja dhe gjithçka, dhe shumë mirë kur e din për një prind, sidomos bab, që në fund të ditës ajo është gjithmonë në duar shumë të sigurta dhe të mira me nanën. Me nanën edhe me Editën. Po ndalën pak, nuk dija a e ke përmendë për intervista tjera, po me qenë se erdhëm edhe dhe të kë familja. Ti me Editën e martu në Las Vegas, në një fest shumë private, ku kanë qenë vetëm disa njerës të afër. Gjashtë. Njerës të afër me ty. A është kjo dasë ma ëndrave tua që e keni mendu në është ta me Editën, edhe pse nuk e ke realizu një dasëm tipiket ma dhe si që pritet në është ta edhe prej persona publik, po edhe prej familjarve? Është shumë interesante, për shambull si kur që është një Beyoncé, si kur të kardit, si kur kom pas dëshirë dhe të dënë shumir me ndavec me vetën. Mu më pëlqen që gjanat madhore njëtën teme, edhe të cilat kanë bëjnë me profesionin dhe me qashtjen sentimentale timen, kryesisht të ndaje me vetën maksimumi me rrethin shumë të afert.
për mu martesa jon ka qenë si pasojë një bashkëtese po thuaj se 7 vjeqare, do me thonë nuk ka qenë diçka që ka ndodhë risi në jetën tonë, ka qenë një kurorzim e një bashkëtese të gjatë me të mirat dhe të këqijat dhe të gjitha sfida që kemi kalu bashkë dhe një kurorzim e një shtatzanie të dëshirushme edhe shumë të mirë pritur. Dhe unë kom dash me nda me njerë që i kom të shpirtit edhe me njerë që flasë edhe që diskutoj mbi gjithë procesin në cilin e kalojsha emocionalisht dhe për mu ka qenë mënyra si unë festoj po thuaj se në 90% rasteve. Po, sikur se edhe atë ditë për Beyoncé-n. Sikur se për Beyoncé-n, sikur se ditë lindjen. Do më thonë është mënyra ime festimit me rrethin e ngushtë. Diku ke thonë, me qenë se jemi krejt në fond, të kësa interviste televizive, sepse hajo se thue do të mund të ndishtë në YouTube, ke thonë që nëse do jetoje diku jashtë, janë tri vendet cilat i para pëlqen. Është Stambolli, Parisi dhe Los Angeles. Te trija kontra njëra për tjetërës. Po shumë. Stambolin, Stambolin është... E da është vetën dyku të jetu në të ardhën në këto vende. Po, pa tjetër që po. Po, po, pa tjetër që po, sepse dinamizmi jetës dhe mënyra e nxanjes së biznisit paka shumë është e pa mundur qëndrimi e... një vjeqar ose gjatë vitit komplet në Kosovë, për i kësë arsye, për i furnizimit me landën e pare, deri të këndjekja edhe e trendeve të reja. Kështu që për mu si artist, unë dhe me thonë normalisht bashkjetoj me këto vende gjatë vitit, po që në një të ardhme me siguri shohë edhe ndë një levizje ndoshta të përkashme, Stambullin e kom potencu sepse mendoj që është një Prishtinë madhe dhe të jetuarit në Stambol mund mendoj për gjitha shqiptar kishme qenë vetëm një ndryshim në numrin e banorve, po prafërsisht përkohem njëjt me mënyrën e sistemit total si funksionon shteti, kulturën, gjithë qka. Dhe nëse do jetoja, nuk do të ishte ndë një tragedi, sepse ndryshimi me qka jemi mësu na, dhe qka është atje, do me thonë është ndoshta pak ma mirë, se këto është pëthuaj se njëjtë. Parisi është vendi, ndoshta i pari njëjtë, ku unë e kom vizitu, jashta Kosovës, dhe do tjetë besoj edhe i fundit që unë admiroj, adhuroj edhe dashuroj së qytetë, si infrastruktur, si qytet si histori, si qytet si energji dhe si qytet që ofron gjithë qka për një artist të mirëfillt i cili e gjen inspirimin në qoftë në arkitekturën e vjetër, qoftë në të tashmen, qoftë në energjin të cilin e sjellin ata njerë që kryojnë art për gjithë ditë dhe është djep i artit dhe i kulturës në botë dhe pa tjetër që do tjetë një ndër vendet e mijat preferume për jetësisht, ndërsa Los Angeles mund pëlqen jashtëzakonisht shumë mënyra funksionimit të Amerikanëve, po ashtu edhe të lindjes në përgjithësi. Dhe Los Angeles është vend ku kryesisht ka të bëj me të bukrën, me të shprehurit, me show aftës e bukrës, dhe vendi ngjarjeve, vend ku për çdo ditë edhe për çdo natë ekziston një event dhe ekziston një lajmë edhe normalisht që si pjestari kësaj bote unë normalisht që jetoj për lajme, për evente edhe për të dukurit bukur. Andaj këto mesin paka shumë në vazhdimësi, në kontinuitet si preferencat një janë. Valdrin, falënderit për këtë intervjistë, kjo është intervjista e parë në faqë që e kemi bojnë një me një. Po, po më duket. Për kundër faktit që një femi që njetë. Për këtë intervjist inspiru se po besoj për shumë të rjetë rejat të cilët duan të t'indjekin ondrat e tyre. Shpresaj, sepse me të vërtet, unë kom tentu gjatë 10 viteve të mija në fakultet me qenë inspirem, sepse më pëlqen me qenë, por edhe në anën tjetër jam shumë supportiv ndaj një pjesë shumë të madhe, qoftë në kompani, qoftë në shkollë, qoftë në qytet, të rinis, në ndjekin e andrës edhe ndërtimin e karierave të tyre. Shumë për tyre tashmë kanë edhe markat të tyre në Kosovë, kanë fillu linjat e tyre. Faleminderit shumë për këtë intervist, ka që kishim saj për këtë kohës televizive, ndërsa ne do të vazhdojmë me hajo se thuje edhe në YouTube.
Šta se djeti, Antona? A te, jemi tu na pjesë, ne si... Ta nje... Ti si jedan kraj, šta? A te, jemi këtu në pjesën e si për me në rubrikën Hajo së thuje me Valdrinin. Valdrin, tri pyetje i kam unë, tri pyetje i kite. Një nga një do t'ja bëm njërë tjetërin, po para se m'ja bu pyetjen, do t'me vendosë se qëfar ushqime ja përcakton, ma përcakton mu me ngronë, nëse nuk du mu përgjith, ose unë ty. I kuptove? Shumë qartë, thjesht, pyetja e parë është kjo. Spec me, po të propozoj spec me salc të jetë pikante. Mm-hmm. I han djekës, po këta nuk di sa mund është me përbalu. Okay. Jo, krejt, natyresht. Po povesh një pik. Jo, një pik, po bakar shumë se një pik, tri pika. Pyetja është kjo. Si pas këndvështrimit tënd, politik, kush do t'ishte politikani më toksik që do i kursenit Kosovës për vitet në vijim? Shtas më përgjegjën, e? Shtas më hungër. Më në gati pijen. Shtas i shkuan më përgjegjën. Jo, pa ka fshoj e bile krejt. Ha? O, si djekës, mere pijen. Ka gjash shumë. Fantazi. Shumë meni herë ke... No, unë nuk... Unë jam artist në funditës. I lirë, mm-hmm. funksionoj si i lirë dhe nuk parapelqej me përmend emra. Mm-hmm. Pavarësisht që se cili ka vlerat e veta, pa. Muj me qenë toksik për mu, po të e marrë vazë influenzën po, time, përgjësi. Nuk kësha pas qef me diskutu. Mirë, po ti ke tregu e, ti ke folen nga për politikan që i ke përkro. Kush më pëlqen, pa. Por jo edhe kush nuk më pëlqen pa. Dhe është toksik. Ta kish me qenë mirë. No, është apo e hongra, unë të të vashtoj. Pythja jote për mu dhe qka po më propozon. Mu nështë një edhe specin prapë qka do tjera. Po, specin. Po, njëjtë, qëtu që shjena. Hajde. Cila është pythja? Pythja është të e marrë për bazë shëqërin, që do me thoni e kitë ngushte, edhe të e marrë për bazë që dy njerës të kryeson shëqëni jam pak se gjelje, a unë a liberta. Sot! Shumë tjesht, o kur gjithë të ashe... Shto, së mërë, se mërë? Se ta shke mëj vjallën gjeli, se shumë i dza nuk e din. Gjeli, ka ta këto janë. Po. Gjeli o gjelaz? Gjelaz. E shtos me thonë në emën. Shtos? O, shumë është gjerë. O, te e përbërë. Shumë. Qërë të... Po tash, të politikës, a jë të? A të në shka, nuk dhja të kësha bu më apyte politika. Oke. Që është duesh? Hajde dhe në qëta, po ta bëjmë, nështë ta mundur të më përgjigjës, se nuk është di shka. Po nëse nuk përgjigjës, ve me pluhër shafrani, nështë me pi. Nëse do kandidoje për një post të lartë publik, do investoheshe në potencial human, apo fasat të përkryer artisti? Pak si Edi Rama, apo Macroni? Pa tjetër... apo vërgjizhra jo? Po vërgjizhra. Okay. Pa tjetër që të investoheshe në të qenurit me potencial human, sepse fasadë për kryer artisti, unë nuk besoj që unë kësha pas nevoj nesër me ndërtu ndë një fasadë ose ndë një përmbledhje mbi vetën dhe në idin e paraqitjes time për shembol në politikë. Shtu që nuk mu kishtë dash një fasadë e tilë për me marrë pjesë në politikë. Unë me thonë drejtën, nuk jam person që nuk më pëlqen Edi dhe politikat e Edit, po në këtë rast pak ma shumë si Macron. Si Macron, mirë. E jo tja dyta, ushqime? Ushqimi sojën me ujë. Limone, okej. Okay. Po. Hajde, cëla është pyetja? Kësha pas qef me thonë publikisht një sen që s'pëlqen tone, i bazuar në rutina tona ditore. Hu, shko shumë. Ani kejtë ujë.
Ajë të një dhënim. Që të pëllqenë kështu herë që ama që you deal with that, so it's like... Kome dhe një amë ndi. Kome dhe një amë. Jo, qka së pëllqenë të te... Në baza të tore, rutinore? Po, po, se. Besoj që kështu në total... Kur nuk jam për medal, edhe i sistën non-stop medal, ashtu që thu, okej, okay, që qona dalë se mazanej nuk dhurohet, ma, i sistën, edhe ta silë, e dit, prej mas ditës ta silë derin mrami, ashtu, që thu, okej, okay, që hajde po dalëm. Okej. Kjo. Okej. Po për ndyshe, kjo, kënë për karakter s'kem të volë. Fale dushme. E thashu, pri një, nisem. Pytja e jam e tret për ty, speci djekës, s'ka kur gjithë të bëj me mu, asë me shëqrin ton, asë me rrethin ton, po, këto ditë po presim, po, tash, masi që vëbion se e ka vesh fustanin, edhe Cardi B e krejt, as non-stop, ka njerës që priten me vesh. Po, non-stop, po, e ka pas gjithë mu, po, nëse na qatë punë e bojmë. Po, ka pas, po, tash, në shumë të afer me u realizu. Në thuaj emrin, e personajit të arshëm që potencial që mundet me vesh kreacionet e Valdrin Sahitit edhe që pritet me pa ndërshta këto dyate arshme. Ose haje specin. Jo me, po janë shumë. Fak, njo që ki qef. Ja, duna me hongër. Duna me hongër. Se mani, që ka unë këm qef, ti, nështë e kësha hongër, ma njërë. Qa? Ashtu kështu është djekës. Uuu, vajtë drinë qëtë. Po njerë, ja, ha një afollë. Po. Se s'ka ma qërë. Në fije, bro. A pëse s'preferohi me përmenë e emër? Nuk përdu me përmenë e emëra, sepse... Vërë ma shumë qashtje ndështë teknike, në konfidenca profesionale. Jënë kontratat në shkruara, mbi cilat në shta dhe mundë me prish pun të njës që kam punu në ato, kështë që... Apo në kuptan... Thua ta në shojna. Jo, ta shë, you never know. Dhe nuk po du shumë, mu bo shumë i razdrume dhe ekspresiv, okay. Sepse seriosisht është një ekip shumë i madh që po punon me këto që ashtë e ta në kohën edhe nuk po du me i prish motive në aty në. Regu. Ka që keshë me avon? A e kjede një pytje të? Po, po, shtas, po. Hajde. Në katar. Po në me a? Po. Për cilin person ke pash para gjukim para se më anë emisione dhe mani të ka ndru? A, okej, okay. Jo, s'ku në katar. Po dhe? It's okej. Okay. It's like, një amër, një diqka. A din që ki falë që kështu, të ti folë kështu? Para gjykim në kontekstin që t'ka befasu... Jo, pejorativ. Po para gjykim që në... Po... T'ka befasu me mendësi, t'ka befasu me... Ah, okej, okej. Në mënyrën e paraqitjes të shprejës, ndërtimit të profitit të ti të saj, e të jetë, e të jetë. Po, ka, pilot, po. Po, tash... Qka po më... Qka po më bjenë men, tash edhe qka ndodhë se fumi është dhe redana. Okay. Po, jo që këm pas para gjykim ndaj lifestyle-it saj, se njërës tjetesis, apo përgjithsi, po me gjitha ato që a në shku në media për ta, edhe që si është për të tretizu të redana, momentin që kemi kalu, po kemi ndajt disa dit zbashku gjithë, e këm kuptu që nuk është fare ashtu si paraqitet, si e paraqesin mediat. Okay. Edhe më ka ndryshu mendimi për ta. That's it. Mirë. Faleminderit, Valdrin, për prezencën tonë dhe sonte në ndryshimin e natës. Ishte kënaqësi. Mbase intervistën e radhës pas disa vitesh do ta bëjmë besoj që po. Në një ambient krejtësisht tjetër. Kjo ishte e tëra. Natën e mirë nga anë.